Kosova în Americ. Dhandrri Kosove. Të Jeta, unë jam Casey Cooper Johnson, kompozitor extraordinaire edhe përndryshe Dhandrri Kosovës. Tash Kosova është shtet, pavarër, demokratik, multietnik. E kemi qeveria, kemi opozit, e kemi krimi I organizuar. E kemi flamura, e kemi stemin, por nuk e kemi himnin. Të gjithë neve ende po këndojmë himnin e Shqipërisë, por teknikisht, edhe pse kemi shumë afër zemër, teknikisht kjo është shtetin e huaj. Teknikisht po mënoj. Na kena përmend shumë kur ka arruar kushtrimin e Kosovë, por kjo është shumë patriotik. Besa a besa, shumë historik. Ullullia jo me limane, ja shumë artistik, apo nuk është mjaft multietnik, edhe nuk përfaqëson të gjithë komunitetit edhe qytetarët të Republikës së Kosovës. Duhet me gjetë një këngë për multietnicitet, për bashkëjetesë, bashkim vllaznim, për çështë më apo? A keni dëgjuar ndonjëherë këngë me 6-7 gjuhat? Nuk është herë parë që unë jam thirrur përmes gjithë një problem madhështor kombëtar. Edhe si gjithmonë, unë kam ardhur në një zgjedhje perfekt, sepse kjo është puna ime. Për himnin e Kosovës, unë kam gjetë një kompozim fenomenal, edhe shumë universal. Pastaj kam përshtat melodinë dhe harmonim në kontekstin kosovar, edhe amerikan, edhe evropian, edhe multietnik, edhe përparimtar, edhe krejt komplet. Tani, do t'ju prezentojmë himnin të Republikës së Kosovës, interpretuar nga Filharmonia e Kosovës, të cili është duke ushtruar himnin që 2 muaj. Edhe, hala ka pak punë për me rregullu çdo nuancë, por jemi shumë afër edhe shumë shpejt do t'jemi të gatshëm për me bë himnin publikisht për festimin e pavarësisë në qershor. A për pëlqen, himni I Kosovës, një minutë heshtja, është këngë shumë universal, edhe e mirë është që krejt bote e din këtë këngë. Në fakt, njerëzit janë duke I ushtruar këtë këngë në për krejt bote tani, sidomos në fushët futbolit. Urimi pavarësia, urimi himnin e ri Kosovës.